Shumë e tash duhet mi ju dhon atyne që ju kom thon se për ju këtë rap se kom lon. Qa gjatë unë kur tjetër s'u në gjon. Jam i ran fjall për qike, për djall. Në qëfse nuk më dën, s'mu as me mnal. Plët hitë në vite dhe sot ky ka dal. Fali o bablok se dhe unë i kom fal. Shkruj, paguj, për të cendi thuj. Me se cilin prej jush, unë e bo luj. Shkruj o budallaj ti, budallic. Ha, ki bëtha, ha, ki zic. Nuk shitna, nuk blena, o plena. Kuq e zi jom vena. Kthena në skena, suksesin sot fort e kena. Jena ata tipa me fillet të buk që ta bllokojmë tregin e s'lam në hongër buk. Kjo është për se cilin që thot kom konkurrenc. Fuck motherfucker rents, na t'lam rents. Tu e si bond jashtë ligjore, ku jepin mësime si në banka shkollore. T'kapin për dore, qojnë të vërteta, si për shembull unë që t'mësoj qa është jeta. Po propaganda, që kjo është bonda. Plot me gjigonda, kjo është më e ronda. Nuk ka si kuna, e din edhe ata. Na jena kra për kra, si në sha, lym gjithë shka. Na hecim pa kthesa, se na lind besa. Se vrajmë edhe na kem, as kem suksesa. Edhe pse ftesa morim dit për dit, sekreti i suksesit është kategori. T'baj mu burr, mërë burr, pse flet kot? Unë t'jap takot mu bo patriot. Frymzimi jem atër kur shkry shkronja. Te unë folin, e ka shqiponja. Elektronike gjallë tash kom hi metal. Çdo vend e kom gjallë plas se jam i rall. To që dojnë me mris mujnë veç ndrojnë. Në rak temin tulin kur t'lodhen e pushojnë. Para gjykojnë po sa vinë e shkojnë. Gjine folin shumë, po mu së në bëzojnë. Ka lind si grupi, pse ish qëcum? Sa t'ekzistoj unë, jeni dështum. Besoj u kuptum qartë, unë kesh muzika që ta do nëzena me gjithvesh. Nëse ka pretendime për pak ma mirë, mos u lan me fol, se unë thom lam të mirë. Bonda me bandita që muzik bjen hita. Me bar, pistolet, makina, plot qika. Prit, ri, jo, ika e fika. Me zi pret, sa t'vin dita jon. Na jem jehon. E kem lojen ton, se ton e don. Po propaganda, që kjo është bonda. Plot me gjigonda, kjo është më e ronda. Nuk ka si kuna, e din edhe ata. Na jena kra për kra, si në sha, lym gjithë shka. Na hecim pa kthesa, se na lind besa. Se vrajmë edhe na kem, as kem suksesa. Edhe pse ftesa morin dit për dit, sekreti i suksesit është kategori.